Këtë vetë duket që po e shfrytëzojnë mirë artistët tonë me koncertet e tyre në për vend dhe rajon. Pasi pandemia detyroi ata të anulojnë të gjitha aktivitetet e verës së kaluar, ky vit po del të jetë ndryshe për ta. E edhe reperi nga Ferizoj, Buta, i cili ishte i ftuar në një nga klubet e kryet qytetit, tregoi për rikthimin e koncerteve, që padyshim i kishin munguar. Shumë mirë u konë, në kishmor molin për atë djenë, qysh besoj edhe ketë edhe jo veç artistat, po edhe DJ-at edhe njerës që kanë shku në klab mështeria, besoj që ketë shumë mirë kanë kalu, se na kishmor molin shkur të shqipë. E pjesëmarrja e madhe e publikut në koncerte ka ndikuar pozitivisht tek ai. Sidomos fillim janë kon tepër më shumë se zakonisht se s'ka ndol, është e kuptueshme, edhe na i kena dhënë zor më shumë se as na s'kena dol, po tani thash janë normalizuar mas 2 javë diçka normal, ne janë normalisht. Me që këtë vit ishte ndryshe nga vitet e kaluara, Buta tregon edhe për çmimin e një koncerti gjatë këtij viti. Po, jo, njejt, në vorët, gjithmonë për i venit ku shkonë ti, ta është na, së më nëshme mojt, ni, edhe në kini shablon ashtu, po, dalëm për i venit ku shkonë, bolës kapacitetit njerëzve të, a mo ju, paka shumë njejt u kondo, me thonë. As pak s'ka, zori të shmime. Jo, nëj sen, s'ka pos nëj farë. Aja mundet me fluktu pej nejes nej, a mo kështu, do me thonë me këshur ketë verën e si vjetit me verën e para pandemijës. Normal se unis ma vunë, për pora e ka një sezona 15 qërshur, si vjetë unis 15 koreke, i bje komplet një muj, mu konë pa neja. Ndonë se reperin nuk preferon të flasë para publikut për jetën e ti private, një gjë dihet tashmë. A i në logarin e ti në Instagram ka filluar të postoj fotografi në krahët e një femre, e që askush nuk e ka ditur se qifte janë të martuar tash e disa vite. Jetë private për që ato i thojnë edhe private, nuk më i qasht shka me tregu, po se kësështë qik është gruja jam, jam i martu ndo me thonë, shtu që qa jam. A të gëmë pak ma shumë, a i lumëtur. Po, shumë i lumëtur jam, po. I martu. Unë jam që njej do me thonë, se që 3 vjetë jom jera bashkë, s'kom najsan, shumë mirë, shumë i lumëtur jam, këtë gjithë shka o mirë. Reperi unik i skenës sonë muzikore, sigurisht është duke punuar në projekte të reja, për cilat gjithmonë është i rezervuar.